Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë më parë në Shqipëri. Partia Demokratike nxjerr për paskenat. Ramës i ka dalë situata jashtë kontrollit. Partia Demokratike me anë të Dorian Telitit ka hedhur akuza për qeverin, duke u shprehur se kryeministri Edi Rama ka dështuar me menaxhimin ekonomik të situatës pas COVID-19. Situata e COVID-it sipas përfaqësuesit të PD-s ka nxjerr zbuluar qeverin Rama si pa vizion dhe për të zgjidhjen e kanë demokratët. Ja dhe deklarata e plotë. Vetë qeveria parashikon që të ardhat mesatare për frymë për vitin 2020 pritet të bien me 5.7% ose me rreth 270 euro më pak për çdo shqiptar. COVID-19 nxori tërësisht zbuluar pa aftësinë e qeverisë për të menaxhuar situatën ekonomike, braktisjen që i bëri qytetarëve dhe bizneseve, të gjithë e shohin qartësisht humnerën ku na ka zhytur. Sipas të dhënave zyrtare, humbja totale të ardhurave vlerësohet të arri të paktën 770 milion euro. Asnjëherë më parë, as në vitet e krizës botërore ekonomike 2008, Shqipëria nuk ka shënuar një rekord të tillë në rënje. Dhe kjo lidhet kryesisht me mungesën e vizionit dhe menaxhimin e keq të taksave dhe parave të shqiptarëve nga qeveria. Në 7 vjet qeveria Ramës mbeti në nivelin e premtimeve elektorale propagandistike të lugës prej Floriri të tryezës bosh të shqiptarëve. Jo vetëm duke mos mbajtur asnjë prej tyre, por duke i zhytur shqiptarët gjithmonë dhe më shumë në varfëri të skajshme. Kjo situatë ka dëshpëruar të madhe të vogël, të rritë dhe të moshuar. Nga ky batak ekonomik që po u merr frymën shqiptarëve nuk është i lehtë, por nuk është as i pamundur. Partia Demokratike ka këtë mision të qeverisjes së saj dhe në platformën tonë shqiptarët do të trajtohen si qytetarë të denjtë të këtij vendi dhe me mundësi të barabarta. Qeveria e bortarëve do t'i jap llogari bashkë me miqtë oligark dhe paratë e shqiptarëve do t'u kthehen mbrapsht atyre. Çdo PPP korruptiv dhe çdo para e çuar padrejtisht në xhepat e oligarkëve do të kthehet në investim për një jetë më të mirë për shqiptarët që të rinë në Shqipëri dhe jo me syt nga bota. Kjo mënyrë në ekonominë e vendit është emergjencë dhe ne do ta kryejmë një orë më parë, bashkë me shqiptarët që do të ndëshkojnë shumë shpejt me votë qeverinë e babzitur që ka përvetësuar gjithçka në tafmanë e saj për të marrë çdo gjë, por siç thot populli, tahmaja e madhe të lepa gjë.